kështu thuhet. Por shumë në për shumë intervista kam dëgjuar që Enver Hoxha ka qenë edhe dylber. Shikjo. Ket e ka thënë një far Beqir Ajazi në librin e tij Drapni me shkapa të kërnare e drapni me çekan. E ka shumë që nalë të gjashtën. Beqiri ka dek vonë të shti, ka dek 94 vjeç, 5 vjeç, diçka, edhe aje ka njofi ka kënë burg. Edhe në burg ka pas një rrëth miq, njëni për i ty një ka një bërhem për qakë që, shokin ushtë e në vërhojës, ishë kërë minister dy erë, një tjetër ka kënë fotobala, që ka kënë Francë e ka studiu, edhe Beqiri thot aty, thot në liber, që foto e bita aventurat e ti si pederast. Nga në tjetër, punote e mërshin plakat, ishin gra plaka, që ishin martu 20 vjeqë të reja me burra 50 vjeqë. Ate këshin bata ma pasunin, burrat kanë vdek, grat kanë metë 50 vjeqë. Ate e mërshin shkote në verit e bordeli i grave, edhe rrite, e vitin një vishin në makinë, i thoshin e do në i ketësi, ishte më i bukëri, me 2 orë, me 3 orë, punote e prostitut në parë. Zhigolo. E thot Beqiri, liber, kurse kë... Për përshku në të Ibrahim Biçakçiu thotë që Enver Hoxha kishte ka pasur ka kanë pederasti njoftën. Bile e ka kanë një luftë të madhe midis dy prej këtyne dashnorëve të Enverit. Njëri ka pas emrin Ali Çoraliu e tjetër ka pas Demxhepa. Dhe këta e dy shku gradi mu vra kush më ia marr e ia mori Ali Çoraliu se paguvi më shumë. Kurse një tjetër, më ka thënë, është në 86 vjetë, sot është në mosh, kam kënë me gjithë babën rrugë të ecë, edhe kënë ataku Ali Çoraliun. Ishte 1950, Ali Çoraliun kanë vrarë 1951 për bombën ambasadës sovjetike. Edhe i ka thënë baba, zëtë një Ali si po jeni, që thuhet, se shpresoshim që i kishte dalë diabeti i randë në mbërët e povdiste. Dhe tha ketë, Po kjo është një maskara, kjo është një kështu, sa herë ja kam ba unë këti, sa herë mbjellë dhe portofolin. Ma dje, unë i nepshë dy fishin, kur vesh të i palë pijamat verë dhe të tërë është me më këcy, i nepshë dy fishin e pareve. Kjo është e në vërhoqë, të nështi, që e caktoj zëti Shqipni në dorë, merre e hinin hum të i vend. Kjo është fatkecia. Të gjithë të diktator, fjala fundit fat. Po ti shifë se janë një seri diktatorsh, kejnë në Korejt Veriut, kejnë Amerikë Latine, ke Chavezin e ke, Madurën e ke, është ai Alamini që ke një Ugandë, se ke, dhe më thonë, Gaddafin e... Të gjithë vinë nga lumi më i malë, njerës pa vlerë, zero, pa familje, me baba pianeca, me drëgu, me nana prostituta, me vinë për hiqit, më nëj përfunoj me kenë zota. Edhe është një, do mi e din, monsinjori, din shumjet e letra dy të Selanikas, dhe që thotë Shempali, që diku shi ka pru një letër, i ka thënë kur vjen fundi botës. E i thot, nuk vjen fundi botës pa në Ulterijana, thot që në pare të kapitullit dytë. Gjaja parë ka me kenë humja fesë, kur masat kanë me hum fenë, a një shenjë që për vjen fundi botës. Një shenjë tjetër ka me kenë kur përbindëshat, demonët kanë me hitë e tempullit Zotit. Kanë me kanë zuveti me gjeshi, unë jam Zotit dhe e i vërteti. Unë jam. E treta, thot e i shenjë tjetër. Atëherë, Enver Hoxha, 1973, ka hitë e katedralja Shkodrës, si Zotë. E kishte qitë zotin e vërtet, edhe ban me pas e si ban takimin, e si e dorë tërkasin, e si e allurojnë, e si kishte vëbustin e vetë, e si u silës një njërës. Ma shë e që thot letra 2 të Selanikës. Në vitim e që në nalë të 2, ka Marova, kërkët falu. Ka po orë një farë, do më rënes Sarshani, që sot është kardinali, edhe ka pun një filmat, që kishte marë me Gjugorje. Edhe në Međugorje, Maria i kishte folur aty në fëmijëve. Ai ka thënë, aja që ka thënë letra 2 të Selanikasve, është plucu deri te kjo. Që demont kanë me hitë tempujt e Zotit me kalzove të qenë. Da jetë Zotë, e jo. Kush me ndonin në fakt që për e ndjek rrugën e Enver Hoxhës? Prej politikanëve të onë është. A është dikush të ndjek rrugën e Enverit? Cilin mu i me morë si shambull, për shambull. Doktor? Mendoj që Nuk mund të është bojmë kësë loj krasim, është për ditët e sërshme dhe për politikën e ditëve të sërshme, bile të është mojë që kemë shumë dhe hëm ju probleme, po kemë shumë konfuzione për me i cakt, me i perceptu ose me i vlerësu orientimet politike dhe thëtë